Mos harroni të bëheni pjesë e InfoAL, thjesht kliko subscribe. Majlinda Bregu merr pushimet nga puna, po ka një hall tjetër. Majlinda Bregu bashkë me familjen është duke i kaluar pushimet jashtë vendit. Ka qenë vajza e saj, Keida, që ka zbuluar përmes postimeve në Insta Story se ata ndodhen në Francë, e sigurisht kur viziton një vend të ri, fotot janë të pashmangshme. Prandaj Majlinda është futur në hall se Keida i kërkon foto. Me humor ajo shkruan se ka marrë pushimet nga puna, por detyrimet si nën nuk e lën. Jam me pushime nga puna, por nuk ka pushime si mama, ka shkruar me të qeshur Majlinda.